Kishte gërshër, unë si rash mirë. Tani, kur shohim se sa shumë patronazhistë kanë Shqipëri, është aq e vështirë të gjejmë heronjë, saqë themi që gati nuk ekzistojnë më fare. Sepse heronjët e vërtet nuk bërtasin shumë. Por tani listës do i shtohet edhe një tjetër personazh publik. Listës heronjëve, ai që do ju prezantoj tani është Cufi Koka, burri nga Shkupi që e meriton të quhet një hero i ditëve tona. Protestuesit mashinin si kam armë në dorë dhe me njëri tjetrin komunikonin se keni kujdes se ka armë në dorë. Ata për një moment u shtanë. Protesta e peskoriku 2022 në Shkup si reagimi opozitës ndaj një propozimi francez për marrëveshjen mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë do të përshkallëzohej në orët e pasdites, me protestuesi që u zhvendosën nga qendra e qytetit drejt qarshisë, lagjes historike të banuar nga shqiptarët. Pastaj ata morën zemër dhe erdhën nga unë. Atëherë unë isha i detyruar të godisja më anë dhe godita dy herë. Ky person është Cufi Koka, 40 vjeçari nga Shkupi që u përball me turmën e vandalëve, të cilët atë ditë u nisën të shkatërrojnë dyqane dhe pronat e shqiptarëve, por edhe simbolet kombëtare. Kur shes se dikush do të përdhënon lagjën tënde, do të përdhënon bustin, do të përdhënon pronat e shqiptarëve, ti s'ke tjetër çka të bësh. Pasi përfundoi dënimin me 4 muaj burg duke u shpallur fajtor për ngjarjen e ndodhur, ai flet për herë të parë duke treguar versionin e tij të historisë. Atë ditë ishim duke pirë një kafe këtu, ku për një herë shoqë nuk është diçka rregull nga këtu. Kishte ca protestues që hedhnin me gur, hedhnin me shishe xhamit. A ditë eskaloi situata kur maqedonasit vet hypën lart ke sheshi Skënderbeu dhe vet ata provokuan protestuesit. Dhe kur dola aty nuk dilja nga gurët dhe nga shishit. Ka qenë e gjitha e kompozuar mirë që të ndodhë rasti dhe të eskalon situata dhe kja lanë fajnë shqiptarëve, jo maqedonëve. Cufi është i bindur se në këtë histori ka patur një skenim. Ai ka parë shumë protesta të ngjashme. Ne kemi parë shumë protesta. Ne kemi pas protestat e monstrës që kanë bërë shqiptarët, aty na ka godit policia. Kemi pas protesta për drejtat e shqiptarëve ku na ka godit policia sa herë dhe ne jemi mësuar me protesta. Ne e dim çfarë do të thotë protesta dhe ne i njohim mirë këta se çfarë doin të bëjnë me ne. Më pas, grupet e protestuesve janë gjendur përballë grupit të vogël të shqiptarëve. Dhe aty filloi ajo përleshje. Në ato kishin për synim të hinë brenda në qarshi se kanë pas koktej Molotov dhe të gjithë qarshin të ndezin. Ata e godisnin edhe bustin, ne jo dulëm përballë. Kur u vërsulën këndej, atëherë unë nxjera pistoletën dhe kërsita dy herë në ajër. Ato u vërsulën edhe një herë, krisa edhe dy herë. Kur e krisa plumin e katërt, atëherë morën një pozicion para bustit, ai pozicion ishte që kush të afrohet, unë do t'a godas. Në këtë moment, koha si kur ka ndalur, 20 vjeçari shqiptar dhe turma e gërsuar për Balti kanë qëndruar të palëvizur. Jo një minut apo dy. 9 minuta kanë mbajtë të gjithë protestuesit vetë me një pistolet që mos të afrohen as ke busti, as ke pronat e shqiptar. Në këtë pik, ku të gjithë qëndroni në pritje se çfarë po ndodh, erdhi njësia speciale dhe kur erdhi njësia speciale nuk shikon të ti largon të ato, po erdhi direkt të ne. Duke se adrenalina dhe ngarkesa psikologjike kanë bërë efekt gjatë atyre minutave sa që... Me një moment unë nuk e dija se qa kisha bë. Më pas, për Cufin ka nisur një periudhë përballeje me drejtsinë maqedonse, e cila nuk mori as pak parasysh momentet e vështira me të cilat u përball ai dhe grupi vogël i shqiptarëve që u gjendën për krah këtij. Më zonën më prangosën, ai ka në stacionin policor, nga atje në gjyq, mi dhanë 8 ditë para burgim, pas 8 ditëve mi dhanë edhe 30 ditë para burgim, pas taj kisha 10 ditë burg shtëpjak, nga burgu shtëpjak më dënuam për 4 muaj, nga aty dola edhe ja sikur po shikon. Dënimi me burg erdhi si shkak i përdorimit të armës që Cufi e kishte me leje, përdorim që sipas tij u bë për herë të parë. Armën asnjëherë nuk e kisha përdor, ajo ishte dita që arma u përdor për të penguar dhunë më të madhe.
Ati kishte një mesaj që, që tregohet protestuzve se ky vend ka Zot, ka Shqiptar, dhe këtu Shqiptarët vendin e vetë mbrojnë në se cilin cep. Kështu që doja të tregohet atyve që me Shqiptarët nuk ka më lukë. Po sa e ka ndryshuar kjo ngjarje jetën e 40 vjeçarit nga Shkupi? Kur dalin në rrugë, njerëzit fotografohen me mua, më përshëndesin. Më një Kosova, më një Shqipëria, sidomos diaspora më ka përkrah jashtëmase shumë. Qarosnin kafe apo ti e zemërlohen, ti e shqiptar, ashtu duhet. Dhe kjo te unë ka ndikuar pozitivisht. Por nuk mund të thuhet e njëjta gjë për njerëzit e ti të afërt. Kurse ke familje, ka qenë ajo mërzia pak, mërzia e nënës e vllaut, se kisha edhe vllaun drejtor të higjienës komunale për qytetin e Shkupit, kështu që kur ndodhi rasti, atë ditë ishte i shkarkuar vllau im. Tashmë, Cufi Koka i është kthyer jetës së përditshme në shtëpinë e tij, atje në qarshinë e Shkupit, pranë familjes dhe miqve. Kjo ngjarje ka ndryshuar jetën duke kthyer në një simbol të gjithë shqiptarëve, gjë që ja ka shtuar edhe më shumë atë dashuri me të cilën është rritur dhe me të cilën do të rris edhe fëmijët e tij. Ne në Maqedoni jemi rritur me dashurinë për atë dheun, dashurinë për Kosovën, dashurinë për Shqipërinë, i rrisim edhe fëmijët ashtu. Nuk dhe mbroj sot, po nëse nuk jam unë, dhe mbroj djali im, nëse nuk është djali im, dhe mbroj djali tim.